Plaku luante flautin e tij ndërsa kali i bardhë e shikonte, i palëvizshëm, sikur të dëgjonte çdo notë me zemër. I ulur mbi një gur të madh, në majë të një kodre të vogël në Tepelenë, ai luante gjithmonë në të njëjtën kohë, kur dielli fillonte të thoshte lamtumirë pas maleve. Kali, me një qime të bardhë uniforme, pa asnjë njollë, u afrua pa e thirrur. Putrat e tij ishin të buta në bar dhe sytë e tij, të mëdhenj e të errët, dukej se e dinin se tingulli ishte më shumë sesa muzikë. Ishte kujtesë, ishte mall, ishte një gjuhë midis dy qenieve që nuk kishin kurrë nevojë për fjalë. Plaku jetonte vetëm. Shtëpia e tij prej guri kishte vetëm dy dritare dhe një verandë të shtrembër prej druri. Rutina ishte e thjeshtë, bukë bajate, çaj bimor dhe flaut. Çdo ditë ai zgjohej herët, ndizte zjarrin dhe shikonte nga afër fshatin. Kali kulloste në distancë, por gjithmonë kthehej para muzgut, sikur një lidhje e padukshme i thërriste përsëri tek njëri-tjetri. Askush në fshat nuk e mbante mend vërtet kur ai mbërriti atje. Disa thanë se ai kishte ardhur nga veriu, duke ikur nga ndonjë dhimbje. Të tjerë mendonin se ai kishte jetuar atje përgjithmonë. Por ajo që të gjithë e dinin ishte se kali nuk kishte qenë kurrë me një pronar tjetër. Ai e ndoqi përgjatë shtigjeve, priti ndërsa ai mblodhi dru zjarri dhe u shtri aty pranë kur ai dremiti në hambar. Kur erdhi koha për flautin, gjithçka ndaloi. Plaku nuk luante për fqinjët. Ai luajti për fushën. Ai luajti për veten e tij. Dhe për atë kalë, i cili dukej se kuptonte çdo melodi sikur të ishte bërë për të. Kur era frynte përmes gjetheve, i merrte me vete notat, duke i shpërndarë ato nëpër shpatet e kodrave si pëshpëritje nga një e kaluar që askush nuk e dinte. Kali iu afrua ngadalë, mbështeti hundën mbi shpatullën e tij dhe pastaj u shtri pranë tij, me këmbët e kryqëzuara dhe sytë e mbyllur. Frymëmarrja e të dyve u rregullua. Ishte sikur, në atë copë tokë, koha nuk kalonte. Një pasdite, dielli ishte më i artë se kurrë. Retë nuk guxonin ta mbulonin dhe fusha dukej sikur ishte pikturuar me dorë. Plakut iu desh pak më shumë kohë për t'u ngritur. Këmbët i ndiheshin të rënda dhe ecja në kodër kërkonte më shumë ndalesa se zakonisht. Kali tashmë po priste në majë, në këmbë, me kokën të kthyer nga lugina. Ai u ul si zakonisht, e rregulloi trupin, e vendosi flautin në buzë dhe fryu. Shënimet dilnin më ngadalë. Duart e tij po dridheshin pak, por sytë e tij mbetën të fiksuar në horizont. Këtë herë, kali nuk u shtri. Ai qëndroi aty, duke shikuar. Ndoshta ai ndjeu se diçka ishte ndryshe. Melodia ka ndryshuar. Ishte e njëjta këngë si çdo ditë, por tani dukej pak më e shkurtër, pak më e zgjatur. Tingulli i flautit u përzie me këngën e largët të një zogu dhe për një çast gjithçka heshtte. Plaku ndaloi së luajturi, mori frymë thellë dhe vuri dorën në gjoks. Një dhimbje e lehtë. Një shtrëngim. Por ai e hodhi poshtë mendimin dhe u kthye te melodia. Ai nuk i tha askujt. Nuk kishte askënd për t'i treguar. Vetëm kali e pa të ulte flautin dhe të mbyllte sytë për një sekondë më gjatë se të tjerët. Dhe në atë çast, me dritën e fundit të artë që po venitej nga maja e kodrës, besnikëria e kalit u bë edhe më e dukshme. Ai u afrua, vuri hundën në këmbën e plakut dhe qëndroi aty. Pronë. Rojtar i një sekreti që sapo kishte lindur në heshtjen e trupit të lodhur. Fusha po agonte me mjegull të lehtë dhe ai ishte tashmë atje. I ulur mbi të njëjtin shkëmb, me flautin midis gishtërinjve. Kali i bardhë shikonte nga larg, sikur të respektonte fillimin e një rituali të shenjtë. Tingulli i flautit e çau heshtjen si një pëshpëritje e lashtë. Melodia ishte gjithmonë e njëjtë. Nota të ngadalta, me hapësirë, të përsëritura me saktësi. Kali, me një gëzof të bardhë të pastër si bora e paprekur, eci drejt tij. Dhe ai u shtri pranë saj, me sytë gjysmë të mbyllur. Çdo ditë. Në të njëjtën kohë. I njëjti vend. Edhe heshtja midis notave. Fshati ishte mësuar tashmë me të. Fëmijët spiunonin nga larg. Barinjtë bënin shenjën e kryqit ndërsa kalonin pranë. Ata thanë se muzika e tij mund të qetësonte edhe erën. Por atë ditë, plakut iu desh shumë kohë për ta nxjerrë flautin nga çanta. Ai e shikoi qiellin për minuta të tëra, sikur po përpiqej të kujtonte rrugën e reve. Dora hezitoi. Vetëm pas një psherëtime të gjatë filloi ai. Shënimet e para dolën të pastra. Pjesa e dytë hezitimi. Një pauzë shumë e gjatë. Kali ngriti kokën, me sytë vigjilentë. Plaku filloi nga e para. Dhe më në fund mbaroi. Unë nuk thashë asgjë. Ai thjesht e la flautin mënjanë dhe ia ledhatoi butësisht veshët kafshës. Kali uli kokën, duke kuptuar pa kuptuar. Natën, në kasolle, plaku rrinte pranë oxhakut. Ai nxori një fletore të vjetër. Në të, vizatime të notave muzikore të shtrembëra dhe të shkruara me shkronja të shkurtra. Ai shkroi një rresht të ri, por dora e tij po dridhej. Gabim. Ai vrapoi me gisht. Nuk e rregulloi. Ai u shtri pa ngrënë. Kali nuk ishte aty. Por ai ëndërroi për të dy duke vrapuar nëpër fusha të hapura, ku tingulli i flautit ishte si fryrje. Ku rinia jetonte ende në këmbët e tij. Të nesërmen ai u kthye në fushë. Kali tashmë po e priste. Plaku buzëqeshi. Zëri ra përsëri. E njëjta melodi. Por në atë pjesën e mesme një gabim, një shënim jashtë rendit. I vogël. Pothuajse e padukshme. Pothuajse. Kali hingëlliti lehtë. Jo nga frika. Në gatishmëri. Kthim në të kaluarën. Plaku, shumë vite më parë, i ri, duke i mësuar kalit të pranonte tingullin. Thithje të shkurtra, përpjekje. Kafsha u tërhoq, pastaj u afrua. Derisa një ditë, ajo u shtri pranë tij si tani. Gjatë rrugës për në shtëpi, plaku ndaloi te përroi. Ai e lau fytyrën. Ai shikoi pasqyrimin e tij dhe nuk e njohu veten. Në kuzhinë, ai harroi ta fikte zjarrin. Pastaj harroi pse kishte hyrë në dhomë. Nata ka ardhur. I heshtur. Ai e mori përsëri flautin. U përpoq të prekte. Nuk doli asnjë shënim. Por kali, jashtë, po priste. Duke u shtrirë. Me sy hapur. Dita agoi pa erë. Fusha dukej e pezulluar në kohë. Plaku ecte ngadalë, më i përkulur se zakonisht. Flautin e mbante të shtrënguar në duar, sikur të mbante atë që kishte mbetur nga identiteti i tij. Kali po e priste. Sy të errët të bardhë, imponues dhe të vëmendshëm. Ai bëri dy hapa përpara kur pa pronarin të pengohej. Plaku u ul me vështirësi mbi gurin e tij të zakonshëm. Ai mori frymë thellë. Tingulli i flautit doli duke u dridhur. Një shënim. Pastaj një tjetër. Pastaj heshtje. Dora e lëshoi instrumentin. Flauti u rrokullis dhe preku tokën me një tingull të thatë. Trupi ra ngadalë. Kali hingëlliu. Një tingull i gjatë dhe i mprehtë. Vrapova. Ai vrapoi poshtë fushës. Zemra e tij e dinte. Ai vrapoi mbi shkëmbinj, kaloi rrugën, u ndal para shtëpisë së fqinjëve dhe filloi të rrihte portën me thundrat e tij. Britma. Hapja e dyerve. Njerëz që vrapojnë. Plaku u gjet i rrëzuar, i zbehtë, i çalë, me fytyrën të kthyer nga qielli. Flauti ende në dysheme, ku askush nuk guxonte ta prekte. Spitali ishte i ftohtë. Çarçafë të fortë, erë alkooli, mure shumë të bardha. Ai nuk tha asgjë. Unë vetëm shikoja tavanin. Ndonjëherë i mbyllja sytë. Ndonjëherë bënte një tingull të lehtë, pothuajse si një flaut që fryn pa instrument. Ndërkohë, kali qëndroi për ditë të tëra pranë gardhit prej druri. Ai nuk u largua. Nuk hëngri. Nuk u shtriva. Ai e shikoi shtegun me sy të qetë, sikur koha do të fillonte të rrjedhte përsëri vetëm kur ai të shfaqej përsëri. Në fshat, thanë se ishte besnikëri. Të tjerë thanë se ishte zi e hershme. Kaluan tre ditë. Në shtratin e spitalit, plaku u përpoq të lëvizte gishtat. Ngadalë, ai tërhoqi në ajër melodinë që vetëm ai e dinte, por nuk kishte zë. Vetëm kujtim. Pasditen e ditës së katërt, një infermiere ia la flautin në prehër. Ishte e pastër. I paprekur. Ai i mbylli sytë për minuta të gjata. Pastaj, me shumë përpjekje, ai e mbajti instrumentin me të dyja duart. Ai u ngrit në këmbë dhe u ndal. Pa frymëmarrje. Pa muzikë. Të nesërmen në mëngjes ai u kthye në shtëpi. I gjithë fshati shikonte. Kali hingëlliu kur e pa. Ai eci pranë karrocës deri te porta. Plaku nuk foli. Ai thjesht zgjati dorën e tij të dobët dhe i preku qafën kafshës. Brenda shtëpisë, gjithçka dukej njësoj. Por ajri ishte ndryshe. Ai u ul në karrigen prej druri. Flauta në prehrin e saj. Duart sipër. Nuk kisha forcë të luaja. Ai thjesht mbylli sytë dhe e la heshtjen të fliste në vend të tij. Kali u shtri para dritares. Sikur e dinte që aty i përkiste. Të dy qëndruan ashtu derisa ra nata. Muzika, tani, ishte bërë nga heshtja, nga kujtimet, nga mungesat. Flauti nuk kishte më tingull. Por kjo ishte e gjitha. Plaku u zgjua herët atë ditë. Dielli nuk i kishte prekur ende kodrat, por flladi tashmë lajmëronte fundin e verës. Ai veshi pallton e tij, atë prej liri më të trashë, dhe mori flautin me duar që i dridheshin. Bardha, kali i bardhë, tashmë po e priste në të njëjtin vend. Pranë ballkonit. Siç kam bërë gjithmonë. Me përpjekje, burri eci drejt karriges prej druri. Ai u ul ngadalë. Trupi i dhembte, sytë i ishin fundosur, por flauti ende ndihej i lehtë midis gishtërinjve. Bardha nuk u largua. Putrat e tij të forta shënonin dyshemenë prej dheu. Bishti tundte ngadalë. Heshtja midis tyre ishte e njohur. Nota e parë doli duke u dridhur. Një tingull i ndërprerë, por i dallueshëm. Plaku përsëriste të njëjtën melodi që kishte luajtur çdo ditë. Ishte e shkurtër, e thjeshtë. Por ai e luajti sikur çdo notë të ishte një pëshpëritje kujtimesh. Kali uli kokën. Ai u afrua. Ai preku hundën te gjunjët e plakut. Dhe aty qëndroi. Edhe një shënim. Dhe një tjetër. Duart e tij tani po djersiteshin. Flauti rrëshqiti pak. Por ai vazhdoi. Derisa, më në fund, melodia mori fund. Sikur nota e fundit nuk ishte menduar kurrë të pasohej nga një tjetër. Ai nuk shikoi në horizont. Ai shikonte vetëm Bardhën. Dhe ai buzëqeshi. Një buzëqeshje e lodhur, por e plotë. Një falënderim pa fjalë. Flauta i ra në prehër. Krahu rrëshqiti në anë. Qafa u lëshua. Koka ra ngadalë. Dhe zemra, më në fund, ndaloi. Kali mbeti aty. I palëvizshëm për një çast. Dhe pastaj, sikur diçka t'i kishte kërcitur brenda, ai ngriti qafën dhe hingëlliti. Një tingull i gjatë e i thellë, si një thirrje për diçka që nuk do të kthehej. Ishte keqardhje. Ishte një përgjigje. Ishte lamtumirë. Gjethet e thata vallëzonin në erë rreth verandës. Zogjtë heshtën. As kambanat e deleve në kodra nuk ranë në atë moment. E gjithë bota dukej sikur e dëgjonte hingëllimën e Bardhës. Pak më vonë, erdhën fqinjët. Ata e gjetën trupin ende aty. Flauti në krah të tij, fytyra e qetë. Kali, duke qëndruar në vend, nuk linte askënd të afrohej. Ai u largua vetëm kur trupi u mbulua me copën e bardhë të fshatit. Megjithatë, ai qëndronte afër, duke vëzhguar çdo lëvizje. Përgatitja ishte e thjeshtë. Siç donte ai. Arkivoli ishte i lehtë, i bërë prej druri të lehtë. Brenda, ata vendosën flautin, pranë arkës. Rrobat ishin të njëjtat që vishte për të luajtur. Dhe Kali, ai ndoqi procesionin për në varreza, pa shalë, pa askënd që ta udhëhiqte. Por kjo do të ishte një histori për nesër. Atë pasdite, fusha ra në heshtje. Dhe Bardha, me hundën ende të lagur, u mbështet në murin e shtëpisë. Vendi ku ai dëgjonte muzikë. Ku pashë burrin duke marrë frymë me nota që tani ekzistonin vetëm në kujtesë. Dielli atë mëngjes dukej më i turpshëm. I gjithë fshati u ndal. Nuk kishte treg, nuk kishte fëmijë që vraponin përreth. Vetëm heshtje. Dhe hapa të ngadaltë. Procesioni kaloi rrugën prej dheu me arkivolin e bardhë përpara. Përreth, lule të mbledhura nga fusha, të vendosura në cepa nga duar diskrete. Nuk pati fjalime. Vetëm një prift me zë të ngjirur, që fliste butë. Njerëzit shikonin tokën. Një zonjë mbante flautin, të mbështjellë me një copë të lehtë, sikur të ishte shumë i brishtë për botën. Ishte e njëjta këngë që luante çdo pasdite, në verandë. Ai që e tronditi heshtjen. Arkivoli u vendos nën pemën më të vjetër në varreza. Lulet shtriheshin sikur të kishin mbirë atje. Pastaj flauti u vendos në kapak. Askush nuk qau me zë të lartë. Trishtimi ishte shumë i dendur për zhurmë. Prifti pushoi së foluri. Flladi lëvizte gjethet. Atëherë u dëgjua zhurma e thundrave. Larg, duke ardhur nga rruga, Bardha ecte. I ndyrë me dhe, me një krifë të shprishur. Nuk kishte askush që ta udhëhiqte. Vetëm ai. Hap pas hapi. Sytë të fiksuar në arkivol. Njerëzit hapën rrugën në heshtje, pa e ditur nëse ishte frikë, respekt apo magji. Kali u afrua. Shumë ngadalë. Ai nuk hingëlliti. Ai nuk hezitoi. Kur arriti pranë arkivolit, uli kokën. Hunda luante flautin. Së pari me lehtësi. Pastaj me vendosmëri. Një gjest që dukej si njohje. Një gjest që dukej si një lamtumirë. Pastaj ai psherëtiu. Vetëm një herë, nuk ishte thjesht një tingull i çfarëdoshëm. Ishte sikur çdo notë që kishte luajtur plaku ishte aty, e ngjeshur në atë zë të vetëm dhimbjeje. Një telefonatë pa përgjigje. Një himn lamtumire. Hingëllima e lagjes jehonte midis gurëve, përmes kodrave, përmes kujtimeve. Disa uli sytë. Të tjerë mbuluan fytyrat. Gruaja që nuk i kishte pëlqyer kurrë kafshët u gjunjëzua. Prifti e mbajti kryqin pranë gjoksit të tij. Varrimi u bë. Me duar që u dridheshin, burrat e mbyllën varrin. Bardha mbeti e palëvizshme. Shikova dyshemenë. Pastaj ai shikoi qiellin. Pastaj në vendin ku dikur kishte muzikë, njerëzit u larguan gradualisht. Por ai qëndroi. Pasditja përparoi. Drita e ditës humbi forcën. Dhe Bardha ishte ende aty. Ai nuk hëngri. Nuk lëvizi. Kur u errësua plotësisht, ai u shtri. Pranë varrit. Siç bënte me plakun pasditeve kur flinin nën tingujt e flautit. Lajmi u përhap. Fshati filloi të vizitonte varrin. Ata mbanin lule, linin shënime, e shikonin kalin nga larg. Ata nuk e prekën kurrë. Ai nuk e lejoi. Por nuk kërcënoi. Thjesht ekzistonte. Si pjesë e zisë. Flauta mbahej në shtëpinë e plakut. Gruaja më e re në fshat e vendosi atë brenda një kutie qelqi, mbi oxhak, midis dy qirinjve të ndezur. Askush tjetër nuk u përpoq ta prekte. Vite më vonë, thuhej se zhurma e hingëllimës mund të dëgjohej disa pasdite. Se kali prapë u kthye, edhe pasi u plak, edhe me një hap të ngadaltë. Por atë ditë, në atë funeral, ajo që mbeti ishte heshtja. Dhe një fotografi. Një kal i bardhë i shtrirë pranë një varri, me sytë e mbyllur dhe trupin e shtypur në tokë. Sikur dëgjoi, brenda gjoksit të tij, notën e fundit që askush tjetër nuk mund ta luante.